Tërmeti fuqishëm bën kërdin policia e këtij vendi, raporton numrin e lartë të lënduarve. Të paktën 70 persona kanë mbetur të plagosur, si pasojë një tërmeti të fuqishëm që goditi sot Iranin veri perëndimor pranë kufirit me Turqinë. Siç raportojnë autoritetet vendase, tërmeti kishte magnitud 5.8 Richter. Deri më tani nga tërmeti janë shkaktuar dëme në më shumë se 300 shtëpi në 15 zona të ndryshme. Tërmeti ka ndodhur në orën 13:38 me orën lokale, 11:08 me orën tonë. Sipas Shërbimit Gjeologjik të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, tërmeti kishte thellësi 10 km. Epiqendra e tërmetit ishte në Koi, një qytet në provincën e Azerbajxhanit perëndimor në kufi me Turqinë.